me marrë dhe unë me ndoj që kjo gjest i Kosovës politikisht pa flasë për te onës që motive që ne një pjesë akoma jem që kem qene për kompet për ndjekur, është politikisht jashtëzakonisht mirë për shkak se me këte Kosova tregon që është pjesë e interesit në Euroatlantik të sigurisë që është parametri njëjtë me cilin matet e siguria jonë kështu në planin global. Dhe për pasojtë në Serbi nuk e ta zonë për asyje që janë të vetëkuptushme. Këtë drejtim është mirë dhe është një gjest politikisht i qëllum që Kosovë sigurisht i bjen, do në thotë pikë, sepse të regon lojalitetin ndaj se kjo është problemi i NATO-s, funim ram, do të thotë është i problemi sigurisë e NATO-s. Dhe, a po insistoj në të njëjtën çështje, nëse në njërën anë kemi hezitim që të zbatohet ato që një qeveri e ka nënshkru në Washington, në anën tjetër kemi një farë gatishmërie që të pranoj migrant, edhe, por historikisht thirëmi në përkrahin Amerikane, spaku që një 30 vjetë për gjdo proces vital të Kosovës, a mund të thuët që janë zbeh, ose që janë rëziku mardhënjet, ose që janë ftof, ose që ka do term që e përdorim viteve të fundit? Shiko, kjo Afganistan të është test i mardhënjeve normali misore që i kanë shtetet. Por me u testu në qështë tjera, të azumë sepse Amerika ka dhe përëndimi janë, veçanisht Amerika, ka interesat geostrategjik në një natyre tjetër që në dhe shumë ma të rëndësishme ma fa gjatë, si që është energjia, do në thotë sektore energjisë, ose siguria energjetike e aleatve dhe vendeve ku Amerika konsideron që ka interesat fa gjatë, që është shumë ma strategjikisht shumë ma me pesh. Do në thotë që duhet pasur kujdes, po ashtu. Po të nëtoj që me pytje me konkretizu po entën që e niset. Një prej pikave të marveshës o Washingtonit, thuhet both parties will diversify their energy supplies, që i bje palet do të investojnë një farë shumë lojshmërie të funizimit me energji. E dim që ka një iniciativ për një gaz sjellës nga Greqia që të kaloj edhe ka Kosova, edhe dim që s'ka qëndrim të qeverisë e Kosovës për këtë punë. A e komplikon kjo, mardhënin Kosova mi? Diversifikimi i energjisë në nënkupton që mësë me qeni më varën vetëm prin një lojnë në më varën prej fosileve. Do thot, që i bjen, ne, kjo është një zotemi cili nënkupton se gazi cili vjen njerë kryesisht prej shëbave, me që nësë është njëndër resurset matë ma më botë nëse jo më duket e para, atëhere duhet është pjesë një detyrimit cilin të e ke marrë. Dhe ti duesh me ullë me e shikue sa cila është termi, prapë që po themun edhe, cila është fitimi të cili